Me shqetësim po e shikon këtë reagim nga ana e Serbisë, kryeministri i Kosovës Kurti, ndërkohë kemi pasur pak më parë edhe reagim nga ana e presidentes, e cila tërheq vëmendjen e ndërkombëtarëve Bashkimit Evropian për të reaguar kundrejt këtyre qëndrimeve, kundrejt këtij acarimi të Serbisë. E këtu i referohem ndalimit të 300 qytetarëve të Kosovës në pikën kufitare, por gjithashtu, me sa duket edhe kemi një ndalim tjetër. Sipas informacioneve ende të pakonfirmuara, bëhet fjalë për një arrestim edhe kesh trajtim të një funksionari të lartë të policisë. Do të vazhdoj që të bisedoj për zhvillimet më të fundit në Kosovë, për Asamblenë e Këshillit të Evropës, por edhe atë që po ndodh në këto momente me zotin Benandoni. Zotin Andoni, mirëmbrëma. Faleminderit shumë për kohën. Mirëmbrëma. Mirësevgjë. Çfarë po ndodh? Reagimi menjëhershëm nga ana e Serbisë, bllokimi në pikën kufitare të 300 qytetarëve. Tashmë duket se kemi një tjetër të ndaluar, edhe bëhet fjalë për një funksionar të lartë të policisë së Kosovës. Deri ku mund të shkojë Serbia? Unë besoj që do ketë acarim edhe dy ditë të tjera, paçka se besoj problemi i qytetarëve kosovar do zgjidhe. Akoma nuk kuptoj dot modalitetet që kanë ndaluar policinë etnisë slave. Për forcuar sigurinë, ka qenë argumenti i autoriteteve serbe. Paktën për 300 udhëtarët, ndërkohë për sa i përket zyrtarit, s'kemi ende një reagim. Po, në fakt të gjithë zyrtarët serb që punojnë në administratën e Kosovës, të gjithë kanë probleme. Madje edhe njerëzit të cilët në muajt e fundit punojnë në qeverinë e Kosovës, ata kanë probleme. Po do t'u them që situata do jetë e ndezur, ata e dinë shumë mirë këtë pjesën e asamblesë e cila do kalonte. Tashmë përpjekja e tyre është për të ngushtuar dhe për gjetur një modus ndoshta për ta shtyr elementin final kur do votojnë ministrat e jashtëm, por ju e dini që për dy ditë vendoset për rezolutën për genocidin serb. Jo, është një nga aktet më të rënda për qeverinë serbe dhe sidomos për gjithë kupolën shtetërore. Se ju e dinë, organizimi tyre është ndryshe, është president, është njeriu kryesor që ka dhe fuqi ekzekutive.